Gjej rastin dhe shpreh vlerësimet dhe falënderimet e mia për gjithë pjesëmarrësit në këtë takim sensibilizues në kuadër të planit të veprimit të Drejtorisë së Policisë së Shtetit dhe të planit të masave të Drejtorisë së Policisë Vendore të Vlorës, i cili rrjedh nga një strategji kombëtare e qeverisë shqiptare e vendosur në prioritet absolut për vitin 2017 në luftë kundër kultivimit të bimëve narkotike si një nga fenomenet e trashëguara. Do të desha të theksoja se pavarësisht angazhimit dhe vënies në dispozicion të kapaciteteve të mëdha të policisë gjatë vitit 2016, kuptohet që pritshmëria në raport me çfarë ndodhin palishmëri në kultivimin e bimëve narkotike nuk ishte përfundimisht mundësia për ta xeruar, pasi dhe aktorët dhe faktorët nuk kanë bashkëvepruar dhe bashkërenduar sa dhe si duhet. Në këtë kuadër, Policia e Shtetit ka filluar veprimtarinë e saj që në fillim të vitit duke ushtruar dhe duke hartuar një sër planesh konkrete për kontrollin e të gjitha ambienteve dhe të vendeve ku është kultivuar që në momentet e para nga fidanët ose dhe nga kubikët nga persona dhe subjekte të bërë objekt të ligjit. Këtu kuptohet që është domosdoshme që të gjithë ne të jemi të përgjegjshëm, jo vetëm Policia e Shtetit që ka detyrimin maksimal, por dhe objektivin madhor për vitin 2017 për ta bërë përfundimisht të çrënjosur këtë fenomen, por edhe të gjitha strukturat e tjera dhe në mënyrë të veçantë do të kërkoja mbështetjen, predispozicionin, por dhe angazhimin individual dhe personal të çdo përfaqësuesi të pushtetit vendor, qoftë ai i zgjedhur, qoftë edhe ata të cilët kanë marrë përgjegjësitë duke u emëruar në rolin e administratorëve apo dhe të shërbëtorëve të popullit. Është mëse e qartë që të gjithë ne, jo vetëm punonjësit e policisë, kudo që janë, por dhe këta administratorë dhe përfaqësues të tjerë të komunitetit, kanë familjet e veta, kanë lidhjet shoqërore të veta, të cilët do duhet marrin përgjegjësinë e drejtë për së drejtë. Në strategjinë që është hartuar nga qeveria, është parashikuar përfshirja që të gjitha institucioneve dhe të gjitha aktorëve dhe faktorëve, qoftë edhe të aspekteve të organizatave dhe të shoqërive të tjera civile, të cilët do të kontribuojnë maksimalisht për ta shërnjosur përfundimisht këtë fenomen. Kaq e rëndësishme është saqë dhe në partneritet të plot me të gjithë vendet e tjera të Bashkimit Evropian dhe partnerët tanë që mundsojnë, suportojnë jo vetëm policinë, por dhe në tërësi ekonominë shqiptare, ka një predispozicion maksimal për ta luftuar përfundimisht dhe për ta hequr nga harta gjithë Shqipërinë nga ky fenomen shumë shqetësues. Unë për këtë objektiv shumë të rëndësishëm, gjej rastin këtu të përcjell vëmendjen e veçantë të kryeministit të Shqipërisë, zotit Edi Rama, të ministrit punëve të brendshme zotit Xhafaj, duke përcjell nevojën e një bashkëpunimi ndërinstitucional në mënyrë të veçantë, pasi policia, por dhe të gjitha institucionet e tjera dhe të gjitha drejtoritë ose organizmat e tjera që funksionojnë në qark dhe në shkallë rrethi, janë përgjegjëse dhe do të jenë përgjegjëse përballë ligjit për çdo rast të kultivuar. Punonjësit e policisë kanë marrë qartazi mesazhin se çdo punonjës policie do të jetë përgjegjës për një hapësirë jurisdiksionale të caktuar, pse jo, edhe për sipërfaqe të identifikuara në vitet e kaluara, por edhe për zona të caktuara me risk të lartë, sikurse është në rastin konkret lumi i Vlorës ose zona të tjera për të cilat Policia e Shtetit tashmë disponon plotësisht të dhëna me harta elektronike dhe fizike për vendet ku janë kultivuar, personat të cilët kanë kryer këtë veprim të palishme dhe monitorimi ka filluar në mënyrë të intensive në bashkëpunim me agjencitë e tjera ligjzbatuese, me shërbimin informativ kombëtar, me prokurorinë e rrethit, me gjykatat dhe me të gjitha institucionet e tjera ligjzbatuese në mënyrë të veçantë,
pasi toleranca do të jetë zero dhe sanksionet do të jenë maksimale ndaj jo vetëm individëve që marrin përsipër dhe shkelin ligjin duke kultivuar bimë narkotike, por edhe atyre që me koshiencë bëhen pjesë e inaktivitetit ose mos reagimit ligjor, duke mos kallëzuar një vepër penale të tillë sikurse është kultivimi i bimëve narkotike. Punojësit e policisë kanë marrë tashmë porosim me një vetë deklarim për përgjegjësi personale dhe familjare dhe shoqërore për gjithë secilin, duke u bërë të përgjegjshëm për të kontrolluar hapësirën ku ata monitorojnë, por edhe zonat ku do të kenë mundësi të komunikojnë dhe të jetojnë qoftë me familjen, qoftë edhe me grupimet shoqërore të saktuara. Unë edhe njëherë gjë rastin t'ju falenderoj dhe jam shumë i bindur që të gjithë përfaqësuesit që janë këtu, por dhe të tjerë të cilët do të mund të përcillet mesazhi drejt për së drejti, do të bëhen koshient plotësisht se Vlora, që nga vendet më të bukura dhe më joshse, jo vetëm për shqiptarët, por edhe për të gjithë të huajt tashmë, e referuar kjo drejt për së drejti me statistika mbi interesimin dhe frekuentimin gjatë sezonit të verës, do ta harroj përfundimisht vëmendjen nga veprimtaritë e palishme sikur është kultivimi i bimëve narkotike. Dhe për këtë duhet dhe domosdoshmërisht angazhimi dhe predispozicioni i gjithë secilit.